Në vitin 2017, 4.000 lop fluturuan me avion drejt Katarit. E dëgjuat mirë. Pra në vend të pasagjerëve, 4.000 lop fluturuan për në Katar. Dhe e dini pse? Tani po ja u tregoj. Kjo është ngjarja më e çuditshme, e cila u fut në histori. Si gjithmonë, kush është rastisht nëse nuk e keni bërë ende lidhuri me këtë faqe që të shihemi sërish, dhe faleminderit që jemi për bashkë. Në vitin 2017 ndodhi një fakt misterios në Katar. Një fakt që u përfol shumë vitet e fundit, por nuk bëhet publik, sepse është një nga ngjarjet që ndryshoi totalisht, jo vetëm historinë, por edhe njëkohësisht edhe situatën e atëhershme, sepse situata në vitin 2017 në Katar ishte drastike. Dhe tani po ju tregoj se përse. Atëherë, përpara se ta filloj, duhet të dini që në vitin 2017, duke filluar që nga viti 2014, Arabia Saudite, vendet përreth, pra përreth Katarit, mbyllën kufit sepse kishin problemet e tyre. Dhe duhet të dini që Katari nuk është gjë tjetër veç se një shuall, si mund të quhet, 10.000 metra katror shuall toke, 10.000 kilometra katror, më falni, shuall toke, ku jetojnë ose banojnë 3.000 banor brenda këtij shualli toke. Por çfarë është ky shuall i toke? Është një shuall toke i thatë. Është krip e thatë dhe për më tepër është një desert. Merreni me mend, nuk ka asnjë lum, por të vetmen rezervë natyrore që ka gjendet pra në thellësi të Katarit. Është vetëm një rezervë, të cilën e mban ende sot UNESCO. Pra UNESCO e ka cilësuar si rezervë natyrore më të rëndësishme në fjalë të zonave përreth. Dhe çfarë ndodhi kur në vitin 2017? Kur u mbyllën kufit, Katari merr pothuajse ose tani jo më, po më përpara merrte 99% të produkteve nga jashtë, sepse nuk prodhon asgjë në vend. Prodhon vetëm 1%, prodhonte atëherë, tani ka filluar që prodhonte më shumë. Pra fal atij eventi që ndodhi. Por në atë kohë prodhonte vetëm 1% dhe 99% e merrte nga jashtë. Ujin që ka ujë në rubinete në Katar, por është ujë i kripur, nuk pihet. Madje ky ujë shkon deri në 50 gradë Celsius, sepse nxehet, është vendi nxehtë, pra është një tokë e thatë dhe e nxehtë. Është vendi më drastik i planetit, ku pas vitit 1939 u shndërrua si një nga vendet më të pasura në botë. Në fakt, grattacieli tani janë qindra metra të lartë, por dikur ishte një desert komplet Katari. Pikërisht pra në vitin 1939 filloi në atëherë me puse nafte, pastaj me rezerva më të mëdha të gazit. Dhe kjo e bëri që të ishte një nga vendet më të rëndësishme, por kishte gabuar një gjë, rënd kishte gabuar, që Katari nuk kishte përgatitur të prodhonte gjëra në vend. Për shembull, me serra, sepse ajo që bëri atëherë, pra qeveria dhe një zotërie, një që ishte një që rriste lop, fal atij zotërie, pra u bë një ndryshim i madh, pikërisht pra në vitin 2017. Atëherë, ata duke filluar që nga qumshti, uji, nga domatet, nga çdo lloj ushqimi e merrnin nga Arabia Saudite dhe nga vendet e tjera përreth. Dhe kur u mbyllën kufit, ku do ta merrnin më? S'kishin më për të ngrënë. Merrnin me mend që çfarë kishin aty brenda mund të i kalonte maksimumi 3 ditë, pastaj nuk do të kishin më asgjë. Dhe kjo do ta reduktonte vendin në një shkretëtirë totale, sepse mund të hanin njëri tjetrin, mund të vrisnin njëri tjetrin, askush nuk do shkonte për ndihmë në Katar. Në fakt, ata supermarketet u boshatisën në një kohë shumë të shkurtër, sepse njerëzit filluan që të merrnin pafund, të merrnin materiale. Kam hequr disa, me fjalë kam shkruar disa pika, sepse disa nuk i mbaj mend, them të vërtetën, si për shembull, merrnin pra çdo gjë, shkonin aty në supermarkete njerëz dhe merrnin çdo gjë. Dhe duhet të thoshe që është ky terren, pra kjo tokë që ku rri Katari, ku është ndërtuar Katari, është rrë, krip dhe tokë e thatë. Dhe ka një vend të caktuar ku ata e quajnë Sabka. Sabka është një vend që është pothuaj i gjithë me ka një trashësi kripe, por nën krip është balt. Dhe merreni me mend, ajo balt aty ka mineralet më të rëndësishme në botë, që njerëzit nuk
dëshirojnë që të futeni që të punojnë aty për t'i marrë. Dhe ky është një nga problemet kryesore që nuk duan t'i marrin. Për më tepër, brenda kësaj balte ka baktere edhe 10 miliard vite të vjetër. Është ky fakti kryesor që askush nuk guxon që të futet aty, sepse mund ta vdes në vend. Bile tregohet sipas gjasave që mund të dalë një bakter nga aty, saqë mund të vrasë gjithë njerëzimin. Kaq të rrezikshëm janë, sepse i ka rezistuar kohrave, por mbi të gjitha kripës, jodit, që janë gjërat kryesore që pastrojnë botën dhe njerëzit, dhe mbi të gjitha temperaturave të larta, që shkojnë 50, 60, ndoshta dhe 90 gradë Celsius në njerë pikërisht aty, në këtë vendin të quajtur Sabka. Dhe pak më tej gjendet një vend i quajtur Khor al-Adaid. Khor al-Adaid është pikërisht ai vendi, ai rezerva që u thash më përpara, ku është një rezervë uji. Është një rezervë uji natyrore. Mirë po nuk pihet ai ujë. Të pish nga ai ujë mund të vdesësh në vend. Mirë po e mbajnë vetëm për nëse nevojitet për vaditje ose ndonjë gjë tjetër, me fjalë që tokat ta thith, ta mbajë. Megjithatë, ka disa dune aty, pikërisht rreth kësaj. Dëgjoni sepse në fund do të shkojmë pastaj tek ajo e lopëve. Po prisim, dëgjoni me kujdes. Dune që këndojnë, kështu quhen ato, dunet që këndojnë. Merrni mend, vendasit aty, pikërisht rreth këtij sapkës, janë këto dunet që këndojnë. Kështu quhet sepse pas mesnate fillojnë dhe sikur dëgjojnë zëra. Disa thonë që është rëra, duke u fërkuar me njëra tjetrën, bëjnë disa tinguj të çuditshëm. Në fakt vendasit këtu i quajnë zëri i gjindeve, sepse pas mesnate askush nuk piperin dhe askush nuk shkon atje. Madje vendasit nuk shkojnë afër tek këto dune. Dhe thonë që as fëmijët, as të mëdhenjt nuk duhen të dëgjojnë natën këto zëra ose këto tinguj. Dhe ka diçka të çuditshme në atë vend, sepse merreni me mend, në këtë sapka shkon pra vibrimet e tokës, duhet të dini që vibrimet e tokës janë përafërsisht 7.8 Hz, 8 Hz maksimumi, 13 Hz. Merrini me mend që aty vibrimet e tokës shkojnë 60 deri në 100 Hz. Është e tmerrshme. Është vendi më unik në botë. Në fakt, është ky fakti që busullat aty nuk funksionojnë, çmenden, lëvizin me shumë shpejtësi. Dhe pse po ja u them këtë? Po ja u tregova sepse pikërisht pra në vitin 2017 kishte arritur kulmin. Pra nëse nuk do të kishte një ide brillante, mundet që të zhdukte pothuaj gjysmën e njerëzimit, ose ndoshta pra të Katarit, ose ndoshta që të gjithë. Pse? Sepse do hani njëri tjetrin nëse nuk do të kishte rezerva. Dhe fal këtij zotërisë që quhet Muhati kishte një 3-4 mijë dhënë, dele dhe kështu si quhet, dhe një 2-3 kafshë të tjera. Por nuk kishte lop. Dhe çfarë bëri? I erdhi në mendje që të merrte lop. Në fakt ai sapo dëgjoi që u mbyllën kufit, shkoi dhe bleu disa lop. I bleu me një çmim të mirë aty për aty, por kur kërkoi lop të tjera, ata që i kishin nuk i jepnin më. Sepse e kishin kuptuar që nëse do të ndodhte diçka, lopa ishte burimi kryesor. Dhe çfarë bëri ky Muhati? Atëre bëri diçka, shkoi dhe foli me kryetarin e bashkisë së zonës. Njëkohësisht ta do të shkojnë të flasin me ministrin. Dhe çuditërisht ministri ditën e dytë e dëgjoi, pra ditën e dytë që ishte kjo karestia e madhe, ky problem i madh që nuk kishte më ushqim, nga do vinte ushqimi, sepse sado që ata të merrin ushqim në atë kohë me avione, ishte kohë shumë e shkurtër, nuk do të arrinin dot. Dhe avionët nuk do të kishin aq mundësi sa mund të merrnin aq ushqim sa u nevojitej atyre. Dhe çfarë i tha ky? I tha ministri që donte të sillte lop. E dëgjuat mirë, lop, asgjë tjetër. Dëgjomni mua, tha, sepse kjo tha do zgjidh problemin kryesor. Dhe ministri e dëgjoi. Shkuan, morën 60 avion, i pastruan avionët. Pse? Sepse u hoqën sedilet që ishin të njerëzve. Dhe në vend të sedileve, që të ishte gjithë bosh dhe të merrte sa më shumë lop, ata vendosën lop brenda. Dhe sollën, disa pra 60 fluturime, sollën pra 4.000 lop. Dhe i vendosën pikërisht atje, në Katar. Mirë po, e kishin përgatitur çdo gjë. Çfarë përgatitën? Përgatitën disa 2-3 stalla të mëdha që ishin me ajër të kondicionuar.
ishin të pastra totalisht, me muzikë brenda, dhe njëkohësisht kishin edhe shatrevane, ose si mund të quhen ato avullin që bën për lopët, dhe që të freskoheshin lopët. Lopët, ndonse ishin evropiane dhe në një vend kaq të nxehtë, do të ngordhin që të gjitha, që të gjithë kishin besim për këtë, që lopët nuk do të rezistonin gjatë, merreni me mend, jo vetëm që ekzistuan dhe qëndruan gjatë, sepse qëndruan në vende të ftohta, të freskëta, por njëkohësisht prodhuan atë çka nuk kishin prodhuar për gjithë kohën pra në Katar, sepse s'kishte ndodhur asnjëherë një gjë e tillë. Nga momenti që lindi viçi i parë, sepse merreni me mend, megjithatë gjithë kjo zallamahie e madhe dhe në fund lindi dhe viçi i parë, i quajtur Milki. Dhe nga ai moment që edhe ministri vet shkoi brenda këtyre stallave dhe gjithë populli kuptoi që ajo rezervë, pra ato rezervat të atyre stallave, le të themi që mbrojti një pjesë të madhe të popullatës, sepse u dha qumësht, u dha djath, u dha edhe ujë, sepse pjesa dërmuese e njerëzve merrte qumshi, sepse prodhonin qumësh 24 orë me makineritë të garantuar, me ushqim të garantuar, me çdo gjë. Dhe disa prodhonin kështu kos dhe dhall. Bile dhalla ishte pjesa kryesore. Dhe nga ai moment, pra, ujin, atë pak ujë që kishin, me rezervat që kishin, e përdorën pikërisht për këtë dhe mbyllën pra një nga problemet më të mëdha të ushqimit, fal 4.000 lopëve që i sollën me 60 fluturime avionësh. Ju, çfarë mendimi keni për këtë histori? Shiko, vendet arabe, ndonse janë si janë, por funksionojnë sepse kanë një sinergji mes njëri tjetrit, komunikojnë mes njëri tjetrit dhe dëgjojnë njëri tjetrin. Po në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni dhe Maltëzi, ai dëgjojnë njëri tjetrin politikanët, ose me njerëzit e thjeshtë, nëse shkojnë te politikanët, i dëgjojnë ata apo jo? Ose nëse kanë një ide, njerëzit e thjeshtë, politikanët i bëjnë këto në vepra, pra i krijojnë apo jo? Apo i anashkalojnë dhe nuk i dëgjojnë fare dhe nuk doan t'ia dinë. Megjithatë pres komentet tuaja dhe ndoshta nëse dikush dëgjon këto diskutimet tona, mund t'i vijë ndonjë ide brillante. Kalofshi bukur.